Një 24 vjeqar është ekzekutuar me armë zjarin nga një atentat në pshatin Muras në aksin Peqin Elbasan, ndërsa vëlajti i kam bejturi i plagosur. Viktima është Klevi Bahoj, cili dyshohet se mund të ketë qënë shënjestra, ndërsa i plagosur kam bejtur Sandor Baho 30 vjeq. Dyshohet se kemi të bëjmë me një larje e sapesh, pasi viktima ka qënë i arrestuar në Itali dhe kishtë dalë nga burgu vetëm disa muaj më parë. 24 vjeqarë shqyduar për vdekje e Elbasan dërsa vlajt i kam betur i plegosur. Viktim e atentatit kam betur shteta si identifikuar si Klevi Paho, 24 vjeq. Si pas burimeve policore, 24 vjeqari ka humbur jetë në vënd nga breshëria e plumbave. Ndërko i plegosur kam betur vlaj i viktimës, identifikuar si Sander Paho, 30 vjeq, mësoj se shënjesra ka ishen Klevi Paho, i cili ka qen duke ecur në anë të rrugës Elbasan-Peqin kur i është afruar një person i maskuar dhe e ka pyetur nëse ishte ai Klevi. Ky i fundit e ka mohuar dhe ka tentuar të largohet me shpejtësi, duke i kërkuar ndihmë vëllait të tij Aldo, i cili ka ardhur në ndihmë me makinë tek sa dy vëllezërit janë drejtuar banesës së tyre një mjet është vënë ndjekje të dy vëllezërve. Pra banesës së vëllezërve ka nisur të qëllohet më shumë se 30 herë. Nga të shtënat kanë mbetur i vrarë shënjestra, Klevi, pasi është qëlluar në kokë dhe trup, ndërsa vëllai Aldo është qëlluar 3 herë në shpatull, fatmirësisht pa rrezik për jetën. Atentatorët janë lërguar nga vendi i ngjarjes, pasi kanë dëgjuar të shtëna kanë qenë familjarët që kanë gjetur 29 vjeçarin të, të plagosur dhe e kanë dërguar në spital të shqetsuar ata nuk kanë pasur informacion për dialin tjetër, i cili kishtë mbetur viktime atentatit, u gjet pak minuta më vonë disa metra larg mjetit, i cili kishte marr goditje në kokë. I ri u ka qen me shenja jete, megjithse u dërgua në spital, nuk mundi të mbijetoj. Dyshohet se kemi të bëjmë larje e sapesh, pasi viktima ka qenë i arrestuar në Itali dhe kishte dalë nga burgu vetëm disa muaj më parë.